Zonja dhe zotëri, ju përshëndes, fundisht në edicion në orës 16 në televizionin kombëtar Klan Plus. Njemi fillimisht me titujt kryesor. Kreu i Partisë së Lirisë thirret sërish në SPAK, ka ju morë në pyetje për më shumë se 3 orë nga prokurorët, në dalje sulmon drejtuesin e prokurorisë Altin Dumanin. Mbetet në fuqi sekuestro për pasurit e Ultion Bistrit, masa nuk ndryshohet nga apeli, ndërsa ish drejtuesi i policisë akuzohet se dekonspiron të operacionet. Banka e Shqipërisë ka dorëzuar aplikimin për të bërë pjesë e zonës gjeografike CEPA. Ndërsimin e këtë iniciativë do mundësoj qytetarëve dhe bizneseve shqiptare për shumë lehtësi në sistemin e pagesave. Greqia po përballet me një val të nxehtë, autoritetet mbyllin Akropolin për vizitorët, ndërsa qytetarët duhet të shmangin dalje, temperatura tepër të larta edhe në Kipro. Kristian Atlani shpreh se përgatitjet e Shqipërisë në prag të sfidës së Italisë në Euro 2024 po shkojnë shumë mirë. Tek kuqezim ka optimizëm për këtë përballje. Atlani thonë se Shqipëria ka si pikë të fortë grupin. Vjojmë gjërësisht me lajmet për e thë 3 orë. Ilir Meta u morë në pëti nga SPAK si në hyrja, shtu edhe në dalje nga prokuroria, a i sulmoj së rishkreun Altin Dumani. SPAK-u është këthyr falë Dumdumanit në një parti bashkëqeverisë të Edi Ramës. Unë jam pyetur 3 orë, kotë më kotë, për gjëra që nuk kanë asë një lidhe me mua, që kanë të bëjnë me veprimet e tjerve, të miqve, të shokve dhe bashkëpunëtorve të SPAK-ut. Falemderit, asë unë jam pyetur në cilësin e kundështarit të këti narkoshteti dhe këti narkoregjimi që e mban në këmbë Dumdumani, i cilin vënd të jetoj me Gonigalin, të cilin e katakuar ai dhe prokuror të tjerë, e në vënd të ndaloj Edi Ramën, në vënd të ndaloj inceneratorin, në vënd të ndaloj aferën e portit Durësit, në vënd të ndaloj gjitha të PPP të cilat janë rrjedhja me madhe financiare e këti vëndi, meret me prallat e laraskave të ti. Miru parëshë. Ish kryetarja e bashkisë Libohov, Luiza Mandi, u dënua nga gjukata e posaçme anti-korrupsion me 1 vit burg. Mandi akuzohet nga SPAK për shpërdorim detyre lidhur me një kallëzim që u depozitua nga një qytetar i cili denoncoi faktin që në pronat e familjarëve të tij po zhvilloi një projekt nga bashkia për zgjerimin e rrugës. Pas këtij kallëzimi, SPAK sekuestroi projektin dhe konstatoi se ishte cënuar prona e familjarëve të qytetarit në fjalë. Gjukata apelit ka lënë në fuqi sekuestrimin e pronave të i shefi të operacionale Ultion Bistri gjatë kohës që ushtronte të detyren e lartë në polici. A i kishte vendosur një pasuri prej 3.1 milion eurosh. Bistri dhe konspiron të aksionet kundër lojrave të fatit. Apeli gjukatës së posaçme ka lënë vendimin për sekuestrën e pronave të Ultion Bistrit që vlerësohen në 3.1 milion euro. I shefi operacionale zotëronte gjatë ushtrimit të detyrës së lartë 18 dyqane, 10 apartamente, 1 vilë, 1 sipërfaqe toke, 1 garazh dhe 1 makinë që të gjitha në Tiranë. SPA ka deklaruar se vlera këtyre pronave është disa herë më lartë se të ardhurat e lishme të përfituara nga ish zyrtari i policisë dhe familjarëve të tij. Ky është vendimi i dytë për sekuestrimin e pronave të Ultion Bistrit. Më 31 janar të këtij viti, gjukata e posaçme i sekuestroi pasuri me vlerë 1 milion euro. Bëhet fjalë për sipërfaqe toke, dyqane dhe 1 apartament banimi. Ultion Bistri u arrestua në kuadër të dosjes Metamorfoza. I shefi operacionales akuzohet për korrupsion, zbulimin e të dhënave sekrete si dhe pastrimin e produkteve të veprës apo veprimtarisë kriminale. Bistri informonte biznesmenin Pëllum Gjoka dhe ky i arrestuar për aksionet e policisë kundër lojrave të fatit. Gjithashtu ai dyshohet nga SPAK se ka fshirë provat e gjetura për vrasjen e Bardok Planajt. Gjukata e Lezhës ka refuzuar të ndryshojë masën e sigurisë për portugezin Ruben Saraiva, i cili akuzohet për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj në Shëngjin. Avokati i tij kërkoi zgjerim të hetimeve referuar edhe fakteve të dalë nga dosja Metamorfoza.
zgjati vetëm pak minuta seanca e radhës në gjykatën e Lezhës. Për ndryshimin e masës së sigurisë për 28-vjeçarin Ruben Saraiva, i akuzuar si ekzekutori biznesmenit Ardian Nikulaj në Shëngjin, togat e zeza e lanë sërish në masën arrest në Burg Saraivën, ndërsa avokati i tij tha pas përfundimit të seancës se i riu mbahet pa drejtësish në Burg. Palambrojtëse kërkoj nga prokuroria që të zgjerohen hetimet edhe me dosjen Metamorfoza 3, ku emri Nikulaj del në përgjime. Ne i kërkuam gjykatës që të orientoj të zgjeron të hetimet sepse tek dosja Metamorfoza 3 ka dal emrat të tjerë, organizimet të tjera lidur me vrasjen e viktimës, pra me për të vrarë viktimën tashmë të ndjerin. Dhe e orientuam prokurorin, orientuam dhe organin dhe gjykatën që të zgjerojnë hetimet sepse shtetasi Ruben Saraiva po mbahet në paraburgim kot. Vetë Saraiva me herët i ka mohuar akuzat duke thënë se ka qenë në Shqipëri për pushime. Në lidhje me këtë çështje janë arrestuar në Britaninë e Madhe edhe personi dyshuar si organizatori i vrasjes Edmond Haxhia, si dhe katër shtetasit britanik, të cilët dyshohet se janë të përfshirë në këtë ngjarje, por ende nuk ka një kohë të përcaktuar për ekstradimin e tyre në Shqipëri. Ardian Nikulaj u qëllua pranë biznesit të tij në 19 prill të vitit 2023 në Shëngjin, ndërsa pistë nga policia u ngrit ajo e hakmarrjes për shkak të konflikteve disa vjeçare të familjes Nikulaj me atë Lekstakaj. Mbi 60% e popullsisë nuk kanë mundësi të përballojnë blerjen e një apartamenti, tha drejtori i entitetit kombëtar të banesave. Për këtë arsye, ekspertët e pasurive të paluajtshme kërkuan heqjen e taksës prej 15% për ata që blejnë për strehim. Të blesh një shtëpi për strehim në Shqipëri kushton shtrenjtë dhe sidomos për familjet dhe çiftet e reja me të ardhura mesatare. Drejtori i entitetit kombëtar të banesave Stefan Çipa tha se duhet të rriten nismat e pushtetit lokal për të ndihmuar qytetarët për të mundësuar një apartament banimi. Të krijojmë një strehim të përballueshëm, të qëndrueshëm dhe për zgjidhjen e problemit të kësaj pjese të popullsisë që për mua është mbi 60% e popullsisë së Shqipërisë që nuk ka mundësi për të marrë një strehim, do të thënë me kosto të lartë në vazhdimësi. Sipas ekspertëve të pasurive të paluajtshme, por edhe shoqatës së tregut imobiliar në Shqipëri, një lehtësim për të mundësuar strehimin është heqja e taksës prej 15%. Sipas ekspertit Reinaldo Pipiria, kjo do të sillte edhe ulje të informalitetit. Është momenti i duhur për të marrë seriozisht me strehimin dhe për të marrë seriozisht me 15% e transaksioneve pasurive të paluajtshme. Patjetër që propozimi për rivlerësimin me një mundësi 3% është një zgjidhje, por nuk është një zgjidhje afatgjatë, kështu që ne besojmë që në këtë moment do duhet të rishikojmë të gjithë skemën, qoftë duke parë edhe rastet e vendeve në perëndim, ku 2/3 e vendeve të OECD-s e kanë të parashtruar strehimin, pra tregtimin e pasurisë që është banesë parsore, kanë të parashtruar nga taksimi. Tregu i pasurive të paluajshme ka shtuar edhe interesin e të huajve për të bler pronë në Shqipëri. Ka qenë duke u rritur vit pas viti nga 21% në 25-26% aktualisht. Gama e blerëzve është e lartë, është e madhe, vjen që nga Evropa lindore, pjesa e Ukrainës, Polonisë, deri tani në Evropën perëndimore, Gjermania veriore, pjesa e Nordikëve, por në të njëjtën kohë shikojmë që ka një interes për te oqeani, pra Amerikë, Kanada. Ka një lloj interesi sidomos për projekte që janë duke u zhvilluar në zonën e Florës dhe në zonën e Palasës. Ekspertja Ilda Zaloshnja tha se në 4 muajt e parë të këtij viti janë investuar nga të huajt 84 milionë euro në tregun e pasurive të paluajtshme. Pavarësisht se ka shumë debate në lidhje me çmimet e pasurive të paluajtshme, mendoj që çmimet në Shqipëri janë akoma të ulta krahasuar me shtetet e tjera të rajonit turret e përqarkënesh. Investimet kryesisht nga këto kategori ndodhin në zonat e Bregdetit. Dhe kur them nga zonat e Bregdetit, që nga veriu i Bregdetit deri në fund, në ekstremin jugor të Shqipërisë, kemi të dhëna për shembull për shtetas polak, të cilët kanë investuar shumë në zonën e Shëngjinit. Gjatë konferencës për tregun imobiliar u kërkua edhe ngritja një regjistri elektronik kombëtar për të gjitha pronat dhe pasuritë e paluajtshme që janë në shitje. Qeveria ka lehtësuar procedurat e lejeve të ndërtimit për banesat në fshat dhe objektet bujqësore. Ministri Anila Denaj tha se ky vendim do të rrisë me rreth 20% kapacitetet bujqësore. Janë publikuar në fletoren zyrtare ndryshimet e vendimit të Këshillit të Ministrave për rregullat dhe procedurat e lejeve të ndërtimit për objektet bujqësore dhe blektorale.
Ministria e Bujqësisë Anila Dena i prezantoi paketën lehtësuese për objektet bujqësore, ashtu dhe për objektet banuese në zonat rurale. Vendimi 283 lidh në mënyrë të drejtë për drejtë ekonominë bujqësore me shfrytëzimin më të madh të kapaciteteve ekzistuese apo atyre të reja që do ndërtojnë në të ardhme. Dhe konkretisht, duke rritur sipërfaqen e shfrytëzueshme të tokës në sera nga 70% në 90%. Dena e bëri të ditur se janë parë edhe parametrat e lartësisë duke ndihmuar në zgjerimin e vëllimit, e kështu jo vetëm në rritjen e kapacitetit prodhues, por edhe të cilësisë së produkteve bujqësore dhe blegtorale. Parashikohet që 15 deri 20% të jetë rritja e kapacitetit bujqësor si rezultat i këtyre lehtësive në mënyrë që sot fermerët dhe blegtorit të ketë më shumë mundësi për të njëjtën investim të prodhojë më shumë ekonomi. Ministra e solli në vëmendje se çdo vendim duhet të jetë miqësor me ambientin. Task Force-a për zbatimin e aktit normativ për trajtimin e urave të ndotura vjen kontrollet në të gjithë vendit. Në radhim ishte ministra Balluku, e cila theksoi se nuk do të ketë asnjë tolerim për çdo që abuzon. Task Force-a për zbatimin e aktit normativ për trajtimin e ujrave të ndotura nga subjekte që operojnë pranë ujrave larës vjen me kontrollen në të gjithë vendin, e sidomos në zona turistike bregdetare. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku u ndal në zonën e Radhimës në Vlorë, ku subjektet kanë nisur vendosjen e impianteve për trajtimin e ujrave të ndotura. Bazuar në aktin normativ numër 8, ne kemi nisur prej kohësh punën për të vendosur një rregull i cili ka të bëjë me të gjithë industrinë e turizmit, jo vetëm atë të hotelerisë, por edhe të restoranteve dhe kudo që ka klient, pra me një numër të shtuar. Dhe përmes 5 grupeve që ne kemi në teren me task force-ën tonë, jemi duke kryer kontrole të vazhdueshme për të implementuar kërkesat e këtij akti normativ, pra aktit normativ numër 8, që të gjitha bizneset praktikisht të pajisen me purifikatorin e ujrave të ndotura dhe më pas të derdhen ato në ujrat larës. Ku ndodhemi? Balluku risolli në vëmendje edhe një herë se nuk do të ketë asnjë tolerim për çdo që nuk zbaton rregullat e përcaktuara. Të vazhdohet dhe të injorohet kërkesa që vjen thjesht dhe vetëm për të mbrojtur asetet kombëtare, asetet natyrore kombëtare. Me të vërtetë mua më duket e patolerueshme dhe sigurisht do ketë tolerancë zero dhe ne do të vazhdojmë pastaj me vendosjen e penaliteteve, por do të ishte mirë që të reagonin edhe ato subjekte, pak subjekte që kanë ngelur pa implementuar kërkesat e aktit normativ numër 8. Për të rritur transparencën e të gjithë këtij procesi, inspektorët janë të pajisur edhe me kamera trupi, ndërkohë që vetëm brenda një jave janë kontrolluar më shumë se 400 subjekte në të gjithë vendin. Rehabilitohet lagja artistëve tek Komuna e Parisit në kryeqytet. Kryetari i bashkisë Erion Velia inspektoi punimet tashmë të përfunduara duke konsideruar një investim për ekonominë e kryeqytetit. Lagja e artistëve të Komuna e Parisit është transformuar në një hapësirë fantastike për komunitetin nga Bashkia e Tiranës. Kryebashkiaku Erion Velia inspektoi përfundimin e punimeve dhe tha se me këtë investim lagja e artistëve merr mbrapsht atë çfarë ka dhënë Shqipërisë në kaq shumë vite. Vërtet mendoj që i kemi dhënë lagjes mbrapsht atë që lagja ka dhënë me shumë bujari gjithë Shqipërisë për vite të tërë. Kështu që është një farë mënyrë kompensimi i qytetit në një formë mirënjohje për të bërë diçka unike, që nuk e bëjmë le të themi tipikisht në çdo lagje tjetër. Kemi 60-70 vite që themi Tirana re dhe lagje artistëve. Kjo do thotë që kishte ardhur dhe koha. Mëtej Velia ju ndalë edhe tek hapësirat kushtuar artit në kryeqytet. Ai tha se investimi në art dhe kulturë gjatë këtyre viteve ka prodhuar shtim të numrit të turistëve në vendin tonë. Ne mund të kemi art në komunitet. Ne mund të kemi ato ditët e dyerve të hapura ku secili shkon, edhe ndoshta një fëmijë i gërvishet kuriozitetit dhe thotë, "A duhet të bëm dhe unë si ky kur tritet?" Ajo që shikoj është që kemi një ferment, kemi një tharm, një maja shumë të mirë që mund të ngjizë gjëra të bukura. Kur shikoj çunat dhe gocat që sot nuk shkojnë më ato shkollat spartane që kemi pas, po kanë atelje, po kanë mësues të artit dhe të zejeve. Ndër të tjera falenderoj punonjësit e bashkisë për punën e mirë të bërë me rehabilitimin e lagjes. Me Mira Pelegrin kanë qëndruar në vendin e shenjtë në kishën e Shenandoht. Besimtarë të feve të ndryshme kaluan aty natën në shenjë sakrifice, falënderimi dhe lutje për mbarësi e shëndet. Kjo ishte pamja mbrëmjen e së mërkurës në kishën e Shenandoht në Laç. Vendi i shenjtë ishte plot me besimtarë, jo vetëm të fesë katolike.
Me qindra besimtar kaloi natën e 12 qëshorit për të pritur 13 qëshorin, aty ku kulmon edhe festa e Shenandonit. Besimtarët tregojnë për mrekulli që kanë dëgjuar në këtë vend të shenjtë. Besimtarët kryejnë ritet, ndërsa si çdo vit mbahet edhe mesha. Pelegrinazhi vijon edhe ditën e 13 qërshorit, ndërsa besimtarët thonë se vinë për të disatën herë në këtë kish, disa prej tyre përmendin edhe mrekulli. Kërët vjetit që i erdha këtu në këtë madhë shti e këtë mrekullit kësaj kishe, në më kalin djali. Shumë qytetarë vinë në kishën e Laçit për të lutur, përsa më shumë shëndet e mbarësi. Falemi Zotit, kemi arë për të mirë këtu, ja, për të falur, t'i ruaj Zotit gjitha që janë këtu, dhe mbarësit kënë zdo njëri. Kemi pas të mera për i kësaj kishë, vimi shdo vjetë e lutna, se kjo një kishë si ka bua mrekulloj. Nuk ishte vetëm besimtar vendas, por edhe të ardhur nga Kosova. Vjeç 7 vite vi këtu, në familje. Unë e adhuroj shumë këtë vend. Vend për çdo njeri, jo për ne të krishterë, po për çdo njeri. Çdo vit, jemi të rregullt këtu, bili-bili udhtojmë shumë larg, edhe me qenë edhe prej Zvicrës, me familje me gjithë, me djeltarës, senar sot prej Zvicrës, edhe familjen tjetër e kemi atje, ama vim shumë shpesh në këtë vend të shenjtë. Për të rritur sigurinë u angazhuan edhe forcat të shtuara të policisë për të shmangur çdo incident të mundshëm dhe për të lehtësuar lëvizjen e automjeteve. Nga një koriku, Shqipëria dhe Kosova do të nisin patrullimin e përbashkët në kufi pas heqjes së kontrolleve. Ministri i Brendshëm i Kosovës, Xhelal Speçla, thanë se kjo do të rrisë sigurinë dhe do të lehtësojë jetën e qytetarëve të të dy vendeve. Ndonë se është hequr kontrolli kufitar ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë për të lehtësuar qytetarëve qarkullimin ndërmjet dy vendeve, niveli i sigurisë nuk do të bie garantojnë institucionet përgjegjëse. Nga data një korrik do të ketë patrullim të përbashkët të policisë Kosovës dhe asaj të Shqipërisë. Këtë ka për të ditur ministri i Brendshëm Xhelal Speçla. Po punojmë shumë të dyja palët, qoftë ministrit, qoftë policitë të dy vendeve, që po alesojmë jetën qytetarëve, por në të njëjtën kohë dhe të rrisim nivelin e sigurisë për të dyja vendet. Me këto patrullime, si pas ti, rritet nivelli i sigurisë. Qysh tash bashkëpunimi policive dy vendeve shumë mirë, por patrullimet pa tjetër se do të ndimojnë ata të jenë më efikas dhe që shërbin sa më mirë qytetarë. Patrullimet e përbashkëta të Kosovës dhe Shqipërisë ka nisur shumë vite më parë dhe realizohen gjatë sezonit veror. Një vale të nxehtit ekstrem ka përfshirë një pjesë të madhe të Greqisë me temperatura deri në 43 gradë Celsius. Autoritetet kanë mbyllur Akropolin, shkollat dhe kopshtet, ndërkohë që edhe Turqia dhe Kipri kanë regjistruar temperatura rekord. Nxehti ekstrem me temperatura rekord detyroi autoritetet në Greqi të mbyllin monumentin turistik Akropol. Temperaturat e rritën në 43 gradë Celsius në disa qytete, nga një valet të nxehtit e ardhur nga pjesa veriore e Afrikës. Akropoli do të qëndrojë mbyllur nga ora 12 deri në orën 17 të mbësdites. Autoritetet kanë vendosur gjithashtu në teren edhe ambulanca dhe zjarfikëse. Gjithashtu edhe shkollat, si dhe kopshet, janë mbyllur për 2 ditë, ndërsa fëmijëve të moshuarve si dhe ata me sëmundje kronike u është bërthirë që të mos dalin nga shtëpia në orët e pikut. Greqia është një nga vendet më të prekura nga ndryshimet klimatike. Vitin e kaluar, rritja temperaturave nxiti zjarre vdekjeprurëse dhe shirat shkaktuan disa nga përmbytjet më të këqija në histori, të cilat dëmtuan të mbjellat. Pas zjarreve shkatruese të vitit kaluar, kryesisht në ishullin Rodos, që shkaktoi evakuimin më të madh, Greqia ka rritur përgatitjet duke punësuar më shumë staf, si dhe duke trajnuar shumë zjarfikës. Ndërkaj që dhe Turqia është goditur nga një val masive e të nxehtit me temperatura 8 deri në 12 gradë Celsius mbi normat. Vala e të nxehtit pritet të godasë më shumë detin e gjendë, ndërsa alarmi është ngritur pasi rritja e temperaturave ka shkaktuar edhe zjarre. Gjithashtu i nxehti ka përfshirë edhe Kipron, ku temperatura arriti kulmin deri në 48 gradë Celsius. Një zjarr i madh shpërtheu në lagjen Pathos të Kipros,
në lindje të komunitetit Jolu. Tre fshatra janë evakuar, ndërsa të tjerë janë vënë në gatishmëri të lartë. Presidenti i Shqipërisë ka kërkuar ndihmë nga Jordania për të shuar zjarrat. Vjen ofensiva në Rafah, ndërsa ndërmjetësuesit kërkojnë një finalizim të marrëveshjes për armë pushimi në Gaza. Hamasi ka propozuar ndryshime të shumta. E ndërsa diskutohet marrëveshja për armë pushim, tanket izraelite përparuan në zonën perëndimore të Rafahut duke bombarduar nga ajri, toka dhe deti. Izraeli goditi 45 objektive në të gjithë rrymën e Gazës nga ajri, duke përfshirë strukturat ushtarake, celula militante, raketë hedhës dhe boshta tunelesh. Grupi militant Hamas ka kërkuar nga SBA-ja që të ushtrojë më shumë presion ndaj Izraelit në mënyrë që të tërhiqet nga rripi i Gazës, pas armpushimit të kërkuar nga projekt marrëveshje e propozuar nga presidenti amerikan Joe Biden. Hamas vijon të bëjë thirrje që në deklaratën e armpushimit të përfshihet fundi i luftës, por sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken deklaroi se grupi militant propozoi ndryshime të shumta, prej të cilave ai tha se disa ishin të zbatueshme dhe disa jo. Ai e vuri përgjegjësinë Hamasit duke e akuzuar atë për ndryshimin e kërkesave. Hamasi ka propozuar ndryshime të shumta. Disa nga këto janë të zbatueshme, të tjerat jo. Unë besoj se dallimet janë të kalueshme, por kjo nuk do të thotë se ato do të kapërcehen, sepse në fund Hamasi duhet të vendosë, u tha Blinken gazetarëve në Katar. Administrata e Biden ka propozuar një plan me disa faza, kur ajo fillestarja është armpushimi 6 javor, gjatë të cilit përmes negociatave synohet të arrihet një marrëveshje përfundimtare që jep fund luftës. Sipas planit që të shkohet drejt këtij synimi, Hamasi duhet të lirojë rreth 100 pengje izraelite që ende mbahen në Gaza. Tel Avivi është pra armpushimit 6 javor dhe lirimit të pengjeve, por kryeministri Benjamin Netanyahu nuk heq dorë nga objektivi që lufta të përfundojë deri në spastrimin e plotë të Hamasit në Gaza. Kristian Aslani shpreh se përgatitjet e Shqipërisë në prag të sfidës së Italisë në Euro 2024 po shkojnë mirë, te kuqezin ka optimizëm për këtë përballje. Kristian Aslani nuk i kushton vlerësimet për përfaqësuesen italiane, ndërsa tregon se ekipi kuqezi po analizon shumë mirë kundërshtarin. Në konferencën për shtyp nga qendra stërvitore në Gjermani, mes fushori theksoi se forca e kuqezimeve është grupi, por nëse kërkon rezultat pozitiv, atëherë ekipi duhet të luftojë në fushë. Futbollisti 22 vjeçar shpreh se është i paduruar për këtë përballje ku kundër do të ketë edhe shokët e tij të skuadrës tek Interi. Italia është një skuadër shumë e fortë, por mua është një nga kontarët më të forta në gjithë botën dhe tani. Por dhe neve dim gjëra që kemi për të bërë, se dhe mes fushën jonë është shumë e fort, gjithë ata që jemi këtu. Do presim këtë ndeshje dhe da shohim si do shkojnë. Unë njoh Barellën, besoj se është një nga mes fushërat më të fortë në botë. Edhe nuk e di, po Italia ka shumë mes fushëra, po nuk që Barella është Fratezi, dhe Fratezi është një lojtar shumë i fort. Edhe për mua nuk do shona si gjë, po pam një lojtar vetëm është keq. Dim se Italia është i fortë si grup, edhe a i tregoj se përgatitjet po shkojnë mirë të kuqezin, me sfidën e 15 qeshorit që po afron. Forca jonë është grupi, se kush lo se di që do bojnë, edhe pastaj kemi dhe një gjo për mu që është më shumë akoma që janë tifozat, që në mbështesin sa e, edhe po i presim akoma sa më shumë se janë zjarë. Aslani mendon se shoku ti ekipit Armando Broje ka aftësi të ndëshkoj italianët. Sfida që do të luhet në Iduna Park do të transmetohet ekskluzivisht në televizionin Klan, ashtu si edhe përballjet e tjera të eventit të shumë pritur. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.